Bă? Super! Super! Domnohon, proiecte ne poți scriu, domnohon? Po, proiecte ne kom përfundu që atër në qërshor, qysh jemi marrë vesh edhe mendova thash, unë e kom provu disa herë mi ju kontaktu, kështu po me siguri edhe ju keni qenë mjafti zonën. Po, jem kom me të delegacione, dhe vajzë, jem me një takime, nuk më një. Që po të shqetësoj. Po, mendova thash nëse kish pas mundësi me u taku unë edhe ju. Ora të lëpja. Edhe po mendoj nëse, ashtu si që kemi ro edhe dakord, po mendoj nëse bon me përfundu po, edhe... Po, me të obligimet e juja ndaj meje? Alo, nuk po të gjumi. Ah, të Olivier. Alo? Alo, zotri fejk, nëse kishit mujt me e përfundu... Me ja dhon qikës paret se e ka kry projektin. Alo? E paska nëll! Therëm qësh dush, dashlerëm rrët, dashlerëm prit, therëm qësh dush. Se janës paska prej këtëm vejrës. Që që është plecit ljurë. E tu po të e një? Ja, tu pedo të vim. E së mërë të dili ashtë? Vim, a më veqat sa bëmë se kërë gjire dira, më rrë që këtë dira? Shri, ani me sa pun të ami kërë ka tu ullo. E, vërë të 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 Ej! Hajde mos më përqyrava aty Nita, Nita! Nisa Nita në ndërë këtë kam pas kalion i faro. E ishë për flutura koha. Ufa, ka të nërë! Shumje ka të nërë! Shumje ka të nërë! Me ato të dykër këllonë, të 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 i qitë, për alë, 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 A më të këshyri është tipe? Kërë, jo, no, ma, shkëmat! Gëmor, ljë! Ishte duke ma këpur të rgishtin. Kam zëmë ti mu, që a ke bo të në verën? E valaj, kërë zhua fejnë kjo më pedat, këne, o, pas ke marë në gjyrë, ko ke këtë në deti, a? Pa, kërëm, kërëm, ko ke bo, valja. E marë në gjyrë shumë shpejtë, me këm pigmentin kvalitet e këm. Edhe pse dili kove të fundit diçka në Kosovë nuk po në angrosa. Ka nërë dhe rëtë zeza, e në ka nërë dhe rëtë E, kësi, ty ja të kom punësune këtu mu pedat, a me punu? Ja, me shit, më ke pak, me shit punësu, po. A nja ke shit najsen? Po, s'kallzova? Ja. Uf, hajde t'kallzaj. Ki mu gëzu, ki mu shashtris. Valla, që ta, feng? Ja shita? Po? Se vash ku me i qarëshpimi 300 euro po me një. Po dhe pas ke shit? A, për ta bax. A, që është po më rënë? Një bërë. Po një pas ke shit kështë? Shita vetës. Vetës? Po një jam i pare. Ma po në fikë se më gushtoj e pak më. Kozha, jel ashtë veresi. A, ta shpimi bja në arë tjetër. Ku është e i dangolli tjetër? A, pa, pak ma edhe dulë, vëlla. Sko 5 minuta që dulë, thalë, po këthejra, po këtu e pritja. Kur ma heret? Qëtash, vez, ko, 20 qëshur u dollë, qëtash, shumë shpejt. 20 qëshur? 5 minuta? Po te... Pa e di sot jesët? A, ja, se kom po, e sotin së kom. Ne, e sot jesët, po te? Jo, e sotin sot se kom po, ne, se... Në shfar do të sot e din? Jo, vendas një ato do të ne, fik, nuk ma të shumë. I njës të shtor, qëtatur jesët? E, qësh po thu qash të ka shku koha, po hec koha? 3 muj dit jen shku. Të më jesh kuqë, të më tapa rapa kuqë, shkon koha. E moj men, vetën si fmi, fek, i vëgël, pështeshe në bërthera, në bërthera. A, leo. A, dit i sojën 5 minuta. A, i? A, i? Shpallë si lukë. Hej, a kon avnija kësa ide? Këka ardhë urani, a? Ja, avnija të vetë, a kon këtu. Urani këka ardhë, a? Një po të vesë avnija, a kon këtu. Këka ardhë.
Ka kardë urani. Vinë, lokal, mos ka bo milion me himra. Jo, jo, s'ka shansë. Jo, mërë, jo, i të shonë akëtaj punë, si lo. Zotit të shnosh. Ata që zni lanë? Ja, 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 po shkaj se bo. Ja, të shkaj, pa, për të me do me si shaj, me që më kërë. Ata jep që të setër, hej. Ja, kam setër atë shamponi që kish bo. Hajtë me që më po, më, oh, po shkaj. Që, u për talo shto si. E, fandil shumë. Hajtë. Peng, veç më falë, këmë ronë halë dhe veç për më kazu me lokal që me bo, dhe këtë regull jemi na. I sati ke sëd? Po, nësë dhe të fajtë, Fink, u një ke marrët njoni të bërtinë, sëtë, varabes, varabes, po fa më zikon qaj që ka bërtinë, më zikon e sotë. I nisë të shtatë, i sot e kanë dilojnë me jakësuj burgjën qërrit. Zure, dangam, dhe i nëra 18, pres më shi cenet. Po, i be, Fink, u bërë. O, Fink, po më vesh për më kalzu me lokal qa me bo të di une, vesh edhe... Me lokal, ju e dini, tre mujtit keni pas a fatë, qaq. Me u bënë? Halo asë një, Sarand, halojmë të ta dizajnu faqen. Faqen? Faqen tem, faqen s'tem një këtë është mi bërë diqka e lafel një shoqe, me faqen tem t'i skipun. Kësi faqen nuk ka pa gjithë njerëzia bëtërore, ka për e këqëri faqen t'u aqë t'u kanë mushkit mi t'i sira? Verë faqen, Sarand. Sarozi, krejt pembe, krejt pembe, moshe. Sa u bënë tash? 1.250.000 u bënë, Sarand. Prima, lopa e Anisa, o, punja majomi, i kësit përshë, këqere që kjem, a lopa e Anis 1.200.000, e, po kur t'i Anisim, ja se tani pëthë njërzia, ja i karo saron dhe standardizime, qek, qërne, Halo pa janis bile. Halo pa janis bile. Plus plus vestim, para më 1.200.000 klikime. Halo pa janis, po kur t'janisim, po t'boj bedička. O, kan ju eksplodu, kan ju eksplodu, pjo, njerëzve të tira. Laptopi i bekimet. Kik pare ti ka që aty? Vesti, ti dush me përvecu fajn për vetën tënde personale, se me bo me diqe, akum thune, ma nuk krycit pulje që... Po e mu? Ty zë gjelit. Si që pas kanë bo? Kush e? Që kush e vina? Kure më arni e shtër? O, kujërë, urdhone? O, ka dalë, ka dalë, ka dalë urdhënëni. O, Tarzan? O, je, kush pas në po që 4-5 dit, ha? Tezja! Pa, Tezja! Kujë! O, kjo, alon, qiko kja. Alla jeba gormë zve. Mbijam, edhe një djallin dhe t'folë se bëllë mire ka. Kërur Tarzan që e të të njerë ka, e së më fyrë ka thyrë me lujtë komptare e futbol, e do me hinë në përfushë. Alla me jeba gormë, zve të njerë ka, me teshat burgot, na bobajt, dajnimi kalbë në përburgje. Po, për kalim ilegal të kofini. Së para si kalim i te, burgos burg. Për tre mujë artist, kemi kalurë për dy burgje. Burgun e Maqaris edhe këto Sërbis. Po, lebre se e kanë pa njerës epizodën e kalume. Jo, për burgun e Sërbis nuk kemi tregu. Qka dhe me tregu te? Me thë, adin qka, thëjke, ja, Jugoslav, ja, Tito, partijë. Për shëndesën heroiket bobajve, flasit të tjertë. Artist. Që i ke rritë, që i ke po burë? Ja, ma i madhë kesh, du të i madhëm konë. Po lava e hina në ujtë. Ku është bre u konë një aji? Që shë patë bre? Lamja? Lami ka në një e to artist. Jo bre, Lami e di lukë, që ka që i t'lukë në tavan Lami, ato i di vetë këmë shërbi unë në ndekë ti, po kë bre u konë... Feta. Saranda. Jo, së rësarë. Bekimi! Jo, bekimi! Oh, feka. Nësë pa përmendat pesë.
Ky bëjt ku kom re interesant, ku kom kjo, i plot bëhë kom pak. Cili mërë është taj? Mi mërë, u, ura, u, u, me ure. Urani mërë! Cili uran? Që është mërë urani, ha? Urani mërë djali jetë! Urani! Qo bo, pësë më tuj që e ka gjithë lukë të tamar e dhaj. Gurë të lukë! Lene më qani, urani, ku s'ka hongër me lukë? A gjithë ka hongër me gishta? Po udhës, në rapë i traktorin t'i kënë Serbia. Mre po tuta, më s'peni se ndoni luft, t'i edhe shfarim nga bobaj. Po, falam. Kur qani? Qani, va, pe moj mblidhën t'a zatë. Pe lidhën, va, para hatë. Se natën e se pelshojt, po për lehë shumë. Jo, qani, oj, lo, feka. A feka, bidja. Se mre, a i tranua. E s'me t'i lëmja, shësa u tranua. Pse? E s'mërë t'i lasht e kom urdhur për i natit, pse? Pse në vetë? Qaj, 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 qaj. Të një edhe tezën, a? Tek me jollë më të rrugë, shkërë. A, qaj, qaj, qaj. U s'ka urdhur? E kom urdhur për i fekës, me dojnë jashtë. Feka? Vesta dish, na po shkojmë të peqimi. Si këtë është? Kërë shkëse, ventilë. Po, Feko, që kemi? Oha, që kemi? Se kramë shumë kohë. E kom një halo, minister. Më falë. Halo, po? Nëndori vetë, po, po. Me një mi erë e mbyllur. Shumë? A i ke përdo më. Falë, Feko. E kom një halo, minister. Halë? Sa vjeqare është? Halë, se qësë është me vjetër, se 25 vjetë, s'ka që kam bëjsi. Jo, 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 halë, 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 problem, që është tje? Që është tje, pa kështë si ka ato, të shkreta më fek, e më falë, alo, po, qëni, po, të thash me 1000 euro, asë më pak e asë më shumë, më? Shiko, qëka ka të kryera i qëni? Pasë në Fransë, PHD në Angli, pa ja më të keqë, ja më të keqë me gjitha të shkollë, nuk mund asë me lek të ashtë tim punë. Ma jo, gjitha jo shkolla është e pa mundër t'im punë. Pse? Ata tha mundë, pse? Sepse të gjitha ta janë pa shkolla t'i. Dhe i qelë probleme pas të. Pa nuk jam budalenja ta, ha? Leta shduk për hëdëm fare. Masterin letë thot që e ka kry këtu dhe të shofim me 2500 euro mës për bëjmë diçka për dhe te për e vështirusht, ha? Po t'kishte shkollën e mesme me 1000 euro e këshim baruar këtë punë, po me 2500 edhe zërë që do të bëjtë gjërë. Okej, okay, u pafshim, ha? Folj, Feko. Ministër, se kë gjajnë zonën, po që... Qëre, dalë drejtë në qashtje. Po. Unë vynë pare, shumë pare. Pa kujtë si vynë ato të shkretat, ma. Po, shme... Qysh besin e o ministër, së dhe kom dilojnë një atë fi burgjën bekimit, e s'ta kom mas një kasive. Po ku ku, që me shvarku sa jo mirë, qëre? Te pa te kry master të gri, no? Shfar master të gri, jo mre falë që kom posa ato me pore, kom marrë, ja, me të talisht i pashkodhja. Edhe nuk mojune me pru vitën në qasin i beti, apo kupton? Nuk mojune me punu edhe pa pore në fond, për çka e kom kryu në fakultetit, apo kupton? Po, po të kuptoj që një që nëherë të thash, po aj tipi nuk i interesoj ka as profesioni jëtë, as sen, apo kupton? Këto vë qëta këqyri në trupin edhe e marrë punë në qaqë. A një ideja okej, unë e po të kuptaj, e po të marrëvesh e kritë, po së shi po pajtuna me ty plëtsisht. Oshtë më qenë zëtë një fika, a? Shë zëtë një fika, vetë. Qështë po do këta? Mirë, me qa pëllon kjo këtë? Me bja blasë. Që i kam bëthë? Si qurë, më shurëdhafshë, këtë. Ty të kam me këtë fekua dhe me 2000 euro mund të të afusë si antar bordi, ha? Ka që mund të bëj për ty? Pafshim, shatane. Po, ministrë me shka pilon fljokë. Hola, po pagjesën s'ka këtë ngrime? Qa hitë krime ti djallë? Studime këtu e specializimin Austri. Biokimi dhe biologi molekulare. Oh. Moje kusurin. Mirë ti
dita zotri pe eksjene, ajni mirë, si po kaloni më falë lutëm se me siguri edhe linja telefonike nuk po punojnë ashtë mirë, po që që fara si e ju tako vara si? Ako mundë si paret, se e kina kry projektin që 3 muj edhe ko me ma jop rrugën. Projekti ka përfundu i gjithi edhe penthouse-in e kom përfundu, që qka është gati? Veç... Gota më vje kesh, ju lutëm shumë vje kesh, unë nuk jam a i fatë shkreta, po që li me ndoni, po të ndoni që është, vje kesh, a? Ditën e mirë. Morje, a ke mu i shkyfika? Qëpar fullerante, pa ja pove mu i këpucat a i ke? Ja posh këpucat a ma në dyqysh bre, ma katunar bre, ku njërën e kalume, fëllke ma katunar s'ki dyqysh. Ka ja ullë me pimi ka një qëtu se... Së kom asë në centrum. Preci i kom ullë një 2 euro e gjys. O, tu i pas, jesi. Jo, asë 2 euro e gjys nuk i pasna. A i shkojmë lokal? Po që një që nërë një të shkojmë lokal. A tu është veç a i labinoti që nuk e din asë pse egzistan. Ava, për kuku, unë zi pëse me këstaj, ure. Bajla, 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 bajla! Bajla, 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 pe! Ate, rumba, te gitara! Lidë katare, per amo sindikatare! Per amo sindikatare! Ate, rumba, te gitara! Sindikatare! Tu këfiqë kjo? Shome? Që ti kë kose? Nuk i të urani. A, stasht e konga? Po, valla. Edhe mu këtë konga mu kujtu se e mushke këpe kongën e... Jep ke pesh kongës diqysh e rënaj ke kongën shke ke konga më. Po, e drithëraj ke bre kongën, po të e mushke këpe. Kë kose? Që i e kë kose? Hajde, hajde, zanë që shi kujte. Që, valla, kë kose? Që e rrugës të e du me tante? E sa tratari? Se sa të ujeti se kokoqe, ku jeti aliport të pedina. Qera, da, të pedal me pun po është. E kokoqe, mirë. Koke, kon pak deti, koron, koron. A, kon morë në gjyë, kon morë gjyë, kon ato pigmentacion. Që jetë ma... Procesa, e thyrë, e sasion. O, e thyrë dhe në gjyë. Si teka, si lejkeve. Por, të, këndi më ku jeti me shansë, unë i se për 5 minutat që sa kohë je jashtë venit këto. Dhe kokoqe, më vënu pak. Qaj, të këmë thonë 5 minuta, jo më bënu edhe 5 tjera, më falj. Më falj, Hans, se nuk është 5 minuta, për është 3 muj. 3 muj, 3 muj, 3 muj, dëshë edhe me muj ti, a pas këtë njësë 3 muj. Ani kokoqe, rrëhe që aty për 10 dit, edhe qitë ma qatë se kom e hongër dhe bëk tomlin ma qëtë aty. Masë, pëte me numëru, me bo logarina, Hans, se nuk da si. Çam kjo shans, kallëm e sa kjo shans, anë e naj sanë. Në shindzin, ha? Po, ku ka shu? Shë që ke, ha? Në shindzin, jo më konë kokoqe, pa i po. Një, mi, një. Qapat, dishka atje, ka naj sanë, kallëm shans. Interesant. Ej, kokoqe, shtash kallëm e ke? Një me një, një me një. Kështu atë palju ma? O brek, pizza, kumla. Aha. Qebapa. Qebapa, në koqe. Se cilin qebap, që je kom shtin nguj, të kom për mene. Kom thonë që kjo, në shkën për kokoqen. E që këllë barë këtë janë shesha? Mu. Këtë limëza. Në përshet. A ke vetë, a lanë, a ke mena i lockë? Jo vetë kesh. Qa ke boti kokoqe? Ka të dojë shukit? Kërë gjallë, e shanë që të të pedat me dërgjelet fejkës, ma ka ljo dhe shpirtin të mundu mi ashi dërgjelet, pas që të shpirtin ma ka pru, bile ke pak ma erë, më tha, e kom dilojnin fejkë, e këti për qore, tha, kom ja që dilojnin, dhe shka, e këtë dhe lokalin, tha, pëta lo, këtë aty, dhe bënë dorë tonë, qa dush bënë, e pëspa, ta qa me bo, shanë që të marë, e të rogulloj, që shtë të qysh me shemë.
Ka sene me sens, ka me detajet që ja fleshan të përmenë të ta. E që të qa ke po të rrymen në kërshë të rrshë e kështi e ta? Nuk të mëra në zi dhe, thash, po që në adhen që është kështu, jo ekonomik, thash të shti të rrshë e bëj ekonomik. Mëse që të shumë zëjtë, që shumë zgotë edhe po që ja përshë e të se dërën. Po, rritë, si të kom të rrshë, ta e këta të mëjtë janë rritë. E këta të rrritë? Ja e kom shti të rrshë dhe të thëgjës, ta e thëgjës të Mesha të mund si që i ku pas, që pat do kajnë shto në gjyra. Gjyrat e në gjyra? Shat to që i ku pas, i ku në gjyra, edhe në që ndalë. Dera ku, o? Që shko dera, shantë, ka hine, ka cila dhe hine. Në përqa dera i da në, a? Po bre. E dera banokit ku, o? Ja, e këtë e këmë, e kjo koncept tjetë, shantës. Këtu e këmë në në shlirë, a përten, që, me hi, a, a kësë, si, sfilat, O të përshi e shlirë, e olimpiada? Jo më farë, jo më me këshu televizor për për tëjë, jo më farë olimpiada. O, kako që jo e me gishta, që këna me bërë për dujë për gishta! Ajde, a mu jirë Që mora ta, ju që se bëta shekur që këti shukur. Jo, bekim, po me thash, kishe nuk po më gjese, jom qenë në deti e jom në zinja, pëshe. Qa ka të reja, fëta? Sen, o bekim, o laket me të mëshme, sen. Qysh sen e qa dole? Po më dole me të prit ty, edhe me të kalzu kesh, qa ka të reja. Qa ka të reja? Kjo? Yzbë. Qka? Yzbë. Qërë mësën? Përgjimet, Bekim. Përgjimet. Mos fali. Pra. Hajde, hajde në kërën kalëzën këri. Hajde. U bo, Bekim. E, e, amë të qënë të më kamarë. Sho, bre. Amë, bre. A në ke prunë në i sen? Bre, me, Bekim, a bak par shansë në ke prunë. O, sen, bre, së prunë në hecë. Valla, bre, shtrajnë ti. Valla, ku mojti me fërqi. Dishka bile thotë s'na len. E për mos falë qka ke të thonë për që të përgjime, falë. Kështu i thonë që i kom përgjime të fejkes e të minisit, veç minin. Qka tha ishin? Kom përkim. Ha? Jo si kom ngu në halo, i kom lo mas pari minin vetë ti. E, mirë pas ke bo. Po që s'kom bo mirë o bekim, qka s'kishin full? Hin. Ku e mora këtë kërra feta? Bekim, je bëjshë ma patlon kur pa të në shkua ta, po unë vitë shka këmë gjyru, se këmë përpon, mirë po punën thiu, mirë. Po nisu be feta posh një zëtë, nisu, nisu. Bekim, a, më falj, që mundesh e ti, vitë një të shtynë më më dhonë pak se së shkëm punën në nglasirë. Puna? Po po ti, vitë një tru, dy tre hopa, se nglasirë e kërë shumë krejtë. Hajt pak, a? Zëtë. A kështë ti shpeci? Po, po, shpeci, o vishë ty e parë. Shok! Shok! Shok, shok! Dashko! Fret mërë, e! Fret mërë, e, opa! Mërë, da? Hej, Ksim. A unë dresh festi? S'pa di be her pa ban her jo. Po po get ka dikun kontakt shkurt. Ha? Bëll t'kate pas ka kontaktin dhe? Sa klikime tha që u bënën? As një saron që një. As një? Qysh heq? As një klikema? Qysh je ka do me thonë që dështim qysh në fillim, halo pa janë si do da? Saron, të postu, di shka për me pas klikime, kur gjës kena postu? A, e një delë, mirë.
Qysh me postu, me qu me postu? O, jo, Sarand, jo, me shkru diqka, me shkru, me qit naj fotografi, me shkru zdo dhe diqka, që mu poshun klikime. A, po te postim Facebook me qit, po me nam qit me selfie, po. Po, ani, mirë, shumë. Ajo, ajo shkruje, unë jam Sarand, a i smol, jam këngëtare, me këngoja, dhez. O, që shtatë herë shkru, faq ata. Atin, e di, mron me, edhe shumë nuk shkon me njësë këma bubaja që më venë qëta që da thiri bëkimin. E shkri, Saranda në përshtigjet e jetës, pinkë, e dhe shusha din bërëmin me mboqa shtu kështi me pembe, edhe adin me bëmë me qita shtu me postu që postu ti me qit foto për gjithë dit, anë nësikur shto serialet e ti në Turkani, Amerikani, Indiana, për din, edhe me qit për gjithë dit se me qka bën Saranda në përshtigjet e jetës e vete, që shpa do këtë ideja? Bas di qa pëtë pesone ty a lahide, që? Ani ty, të ke fundit, të ti këtu je vetëm një punëtor nërdiner, muskuloz. Qa me bo, në Sarand? Qysh qa me bo, festi? Eksa, në kom emni bre jo festin? Festi e ki emni, unë vendosi këtu. Kape ka mire në venisja. Qka mi janis? Qka mi janis? Kape ka mire nisja gjironi dhe përdoria ta filtira të bërë në madhë. Qashtu që po bojnë krejt. Saranda i smaj, ljubim. Qysh në rinina, hersh me të sa. Po gjeri të një po. A një të një po. A gjami, qiro, po të fanë. A gjami, qiro, si tojnë momente, si atë si spontanishte. A gjami, si e një ajeni mirë, mi servët, të zja gane, si e, të zja gane, mirë ajeni mirë. Qëma, si e një, më senaj. A gjavmi, bërësha të them në kushtime për lamin, që kështë në duaj jetëse, nuk të kam parë, pra në shumë kesh në kushtime edhe ty të zjagonë nëse valoj si djani, ki pasë dhe ki. Se që ashtë të gjiro, se të ashtë të këtu kaj njerës të e lato të i rrisi në klikime të ujë. Saranda, në lamin, si ke madhe në lamit, po bua zes dita. Pse? Orhani. Pse Orhani, qysh kanë ndru jetën me lamin Orhani, a? E afro, si lotit grek crescendo. Boj, aty të thar. Sarand, mu hargju bateria. Tu hargju bateria? Që tash, ha? Bash në momentin e pikreshën ty tu hargju bateria, mëre bërë amator. Nejse, se tash ti mu i me përshëndet ta mana, dhe se deri borës kesh në rojt. Që ta mi a jemi, që po mdo këti qysh e rrit, a den? O diagone, a jemi, që po do kësh mirë. Orhani, hej, kush ke mërë qëkë Orhani, diqka më ndokët pak si njefshën? O, një më ideali avnis, nana Lydia. Nije tjo, se spediju në kush Orhani, me shumë mërës ka kështë të bo. Na falë një shumë që kështë të përzi, unë është ti që të jetës si me i kumnis, pikër është të Orhani, që o bo me Orhani mërë, se e që ka ndodh? Ja, ka ndodh në isen të të spedisha, pas këpa që shumë disi që më po kalli Orhani, që a përden tira isen, diçka me Orhanin, diçka pe di, për shë, për çka? O, Saranda, Orhanin e ka hup. Nije, bre, nime, aha, po e njëra. Në ka hup Orhanin me hup, se kje di kje të rënaj. Në hup Orhanin, në hukën. O, në ka ropi traktorit. Ha? Po, o ropi traktorit e në ka hup. Edhe me fol me bëqimin, mos po dinaj me ndimu diçka. Nije, pre beze, Orhanin ka ropi traktorit edhe me fol me bëqimin, do me thonë, ti pe gjumë që atje, që kishe bëkimi, bëkimi po mërka me trafikime në qenjeve ndër njerëzore, a? A do shtë që të me thonë, së të gjenë mare, që t'ka qërë si djallët, ka rritë si djallët, ka bume me qëtë shtatë, edhe t'ashtë ti kanë zdru e rënat, edhe ti minjeri mi angullë, si t'ma shpinë e bëkimi ta, hati dilni ashtë, lira ma në zyrën, lira ma në zyrën! O, hajtore, bërë, Poi se vicino a Caustro e parola di per sportone, per sportone. E con c'è il sportone in te, che per me Sarosi Express Picnet. Poi e Caustro e paga de. Saranda. Thuj beqimit e trasmogu. O bavni! Me qka të më thirë ty, pos, s'kja së telefon, të të poshtë. Hajt. O, zotë. Pështë e breqar zeloza, o nuk e din as sportoli që ka është. Hej, qështë ke breqa jo? Like and subscribe, sa? Like and subscribe, Sarand. Pa dhe që thashë ne, like and subscribe. Nise, hajde po dalim qashtë pak në qytet, hajde po dalim pak po fryon, por shesi mensu, bu në baja di qështë të najtë qëtu. Like and subscribe! Like and subscribe! Bol, kukoqe, bol.
Ja. Ja, po bën njit, halo, njit, e zbën se lajmërën kundështorin që po vjen dira, njit, gam. Qa me bo, qa në të ne, do të mi qitë vaj. Jo, bre, jo, pe, një qatë i vaj, pe aqesim dy vopi për rrisim e pjajmë. Pa të rrungë dhe sajnë në e si të tonë dhe hon voa, normal, po, bire vojnë këko, që më se mu filet zë fa këtu. Voj, dhe, qo, da, po. Qëllë, mora, pas kanë drejt që lokalin. Qa kanë bu mëre kështu? Po kështu së është në projekt heq? Kokoqe, kokoqe, oj, kokoqe. Nabre? Që dil. Qëri këto karatistet pas ka nërë dhe rrugën e dy. Jo, ma së to qanë, t'i kom zbut, kejtë si pulle e kom bërë. Mi ke zbut? Kur mërë ndra qanë? Pa që ke lëmë? Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Mirë se uri këthyjet se kanë qenë dhe më pak të... Shikë, dramatikën bëdollë. Mirë se u këthyjet... Në palatin e ëndrave. Në palatin e ëndrave. A jeni mëre normal që ka keni bo kështu? Jo... Vëtë sa të vjenë zotë një fejka, kom ju kall! Me pare t'jujat! Me pare t'jujat keni me ndrejsh, a mërët vesh! Kur zotë një fejka? Në Matiqan. Në Matiqan? Qa keni bo mëre kështu mëre? Qa keni bo? Po, e kemi bo, e kemi bo... E kom bo. Me shtë dy durë të mija e kom bo... E kemi bo. E sot jo kon ndet jo shupolitu, ja? Une, e kemi bo. E kemi bo. Une e kom bo. E kom bo. Restorant, e kom bo. Edhe që mund është edhe mu afru pak, me po përsa afrimi me prek, se ndryshe kon të preksh. Këtë edhe kuzhina është atje, edhe ngjyrat e si që jem bashkë mira, për ngjyrat i ndrojmë. Regulo, është për shumë bukur. Qire, ngjyrat nuk ndrojnë, këtë da në mëllë njënë qëto ngjyra ketë, se këmë bolë, lëkom e këmë bolë. Lëkom beqë, një ashtë i rafë rartë edhe me honga. I, një bësho ka më pëlqenë. A për dhe ti mu më vadojnë, më pëlqenë shumë, pëse. Edhe mu ti po më pëlqenë. Ti mu heqë. Faleminderat. E, ku shko me punu këto? Kanë me punu këtu, pa i që ka me punu këtu. Po mas shumë të i pas kanë me punu në dy punëtore. Për ditë kusht që dhe në pakatës, edhe vetë fjalla punë, vjen pe i fjallës punës. Punë, dhe logos që dhe thotë... Dhe logos që dhe thotë... Shketë. He, unë bashkë isha punu këtu. Qa ki në sytë që ka? Në kërë që e më këzu. E këzu? Po? Ide e mirë? Për shumë ide e mirë? Ide e mirë, ide e shumë e shumë ide e mirë, për që është pas karonë menë ty, se edhe valoj pa punësi e modhe. Qa për hopë një farë krize? Shumë. Se në të në antë edhe shumë, edhe shumë pa punësi e modhe. Po edhe shumë kena kanë kukuru shumë si me. Kuku që kanë kukuru, qërë këto formularët me vetë i pimoj. Po, këtë anën kënina, i keni formularë të plecëni ti një, ti e plecën tjetërin, emnin bi emnin, edhe numre telefonit me të modhe edhe e konsideroni vetin që keni kukuru. Këtë mamë në kukuru, ti janë pari bordit s'kukurani. Kajtë, kajtë, unë për një me e kom. Roga së është? Roga ti kem shumë, mira është. Roga ti shumë i kem mira. Ashtë 5 euro roga. E kem një mledhje bosh, dhe më falë veç pak. E nëm lidhët me. Tëpë, parë që e bërë. Tëpë. Arrapartë. 200 euro. Ja, pak. Stashe, tëpë, ti jetë të këri. Plus bakshishi? Pra pak. Edhe 200 euro! Së është keqë. Pra, shantë se ke ullë, për tokë, ja ke bërë. Se një vullë. Osh, zutin a e normal, qëtu po dojnë me punu kamarjere, a? Jo kamarjere, po më bëna. Ti kamarjere. Une kamarjere, arkitekte diplomume me met me punu kamarjere qëtu, a? Ujqur, apo dojnë arkitekte diplomune pa rog, apo dojnë arkitekte diplomune e kamarjere me rog. Une punë kurova. Punë kurova, me edhe për ty me qenë se...
Keni qenë shumë kukurin të ofë. Që ku e kime dollën. Që ola për prapa në të lidhë. Me knu s'kënaj. Që vistit që shtiju me uzmen, se e kon me dy gërklore. Onë prefet hapre. Ty bendiru, po get nej bakteri o bëkjeri. Virus, ku të me thonë? Qësi dhe? Për tash shtaturi, voti i grignave i flonë. Po jo, ty për këta më zboj gojle hisë, se... Që ku e kom flipin, që tu i kom në flip. Po ku me ashtin se... Ha? Ha? Jo, jo. Jo, e... Jo, që tu ju. Po feta. U, ka dalë se shpove... Ka dalë se zbanë për këtë kompjuter, a peshe? Vynë kompjuteri vjetër. Më se kina një të shpia. Qka? Kompjuter dhe? Vjetër. Kompjuteru në? Jo, vërbi, për në halë dhe bujna e sot me gjisht ati. Hajde, da. Hajde, lës. Hajde. E di që e lollë, zamar, edhe une. S'kem qa bujt. Në halëve që t'hartë Allah kati pak. Oha. Chicken fingers pi bjen drejt. Roberto Carlos te poshtë, Matichanos te nalt, edhe El Paso ku fini drejt. Qa ne i keme shku, ha, mirë shumë. Alla i le labinot qa kitë krymë. Se maj meqëm se kuj labinot i e më po më doko. Hajde, hajde ta unë qasë ty një, nisu. Nisu!